Jemi rikthyer përsëri në studio pasi ndoqëm edhe këtë material për të folur për temën e ditës së sotme. Unë e përmenda edhe më herët, do të mbetemi tek diskutimet për festivalin e 13, i cili vjen në një moment të veçantë, në kuadër edhe të 100 vjetorit të pavarësisë të këtij viti jubilar për cilin flitet, diskutohet, ka projekte të shumta të cilat janë bërë, sigurisht një pjesë e tyre do të pasqyrohen edhe te ky festival. Kam kënaqësi për gjithë ju që po na ndiqni, të kem të ftuar në ditën e sotme Majlinda Tafën, e cila është pjesë stafit të festivalit të filmit. Përshëndetje. Yes. Është kënaqësi që ju kemi në studion tonë për të folur për diçka kaq të bukur, të veçantë, besoj dhe për interes për shikuesit që janë duke na ndjekur. Faleminderit. Dhe duke qenë se jemi në ditën e 6 apo jo të këtij festivali, ndoshta mund të flasim pak për pjesën e organizimit, për ndryshimet që ka në këtë vit, një informacion për t'ju njohur më shumë si fillimisht edhe dhe për atë pjesë për 100 vjetorin e pavarësisë sa gjen hapësirë në këtë festival. Së pari, festivali është i 13-ti këtë radhë i filmit shqiptar dhe vjen pas 6 vjetësh, i fundi ka qenë në vitin 2006. Ky vit, natyrisht, duke qenë dhe viti jubilar, ka një kornizë tjetër në shumë evenimente kulturore, por jo vetëm. Kështu që kjo ndjesi dhe atmosferë dhe ky kuadër ka që i bukur i festimeve të 100 vjetorit pavarësisë pasqyrohet edhe në festivalin e filmit shqiptar. Për këtë, ndoshta rrisia kryesore në këtë festival të 13 është që filmat në konkurim nuk janë vetëm nga Shqipëria, siç ka qenë deri në festivalet e tjera. Kemi filma nga Kosova, kemi filma nga Maqedonia, kemi filma nga diaspora shqiptare. Që do të thotë një territor, një mbulim i shqip foljes shumë i madh sesa në edicionet e tjera. Malina, cilët janë disa nga kategoritë e filmave që marrin pjesë janë pranishëm në këtë festival për të njohur dhe më shumë për shikuesit? Në festival kemi 5 kategori filmash, 4 janë konkurim dhe njëra është jashtë konkurimit. Kategoritë që janë konkurim janë kategoria e filmit artistik të metrazhit gjatë, kemi metrazhin e shkurtër, filmin dokumentar dhe filmin vizatimor. Ndërsa kategoria e 5 është ajo e filmit të studentëve, që do të thotë temat e diplomave të viteve të fundit të studentëve degës së regji, janë përfshirë si një shfaqje speciale e festivalit për t'i bërë një prezentim më të mirë këtyre kinastëve të rinj që ndoshta nuk e kanë ende mundësinë aq të madhe sa të tjerët për të pasur një ekspozet punës të tyre. Në këtë kategori do të kemi 43 filma në total, kështu që është një numër jo i vogël, dhe prezantimet e këtyre filmave bëhen në një sallë të veçantë përveç asaj ku bëhen filmat në konkurim. Dhe si funksionon më konkretisht kjo pjesë, si mund të shikoj, mund të jetë më i pranishëm shikuesi për këto filma? Programi i festivalit është konceptuar dhe ndërtuar në këtë mënyrë që në para dite, projekcionet fillojnë në ora 10 të mëngjesit dhe mbarojnë pothuajse në 10 ose 11 të mbrëmjes. Në pjesën e para dites kemi filmat dokumentar dhe vizatimor të kombinuar njëri pas tjetrit, më falni, dokumentar dhe të shkurtër, të kombinuar njëri pas tjetrit deri në drek dhe rreth orës 4, zakonisht në orën 4, kemi programin e filmave artistik, të cilët kanë në mes edhe nga një film vizatimor, gjithashtu në garë. Ky është programi që shfaqet i gjithi në Kinema Millennium, që do të thotë për kategoritë që janë të gjitha në garë, pa pushim nga ora 10 e mëngjesit deri në mbrëmje vonë. Ndërkohë që filmat që janë jashtë konkurimit, filmat e studentëve, ose le të themi kinastëve të rinj, sepse ata nuk janë tashmë student, shfaqen të gjitha në sallën e Teatrit Kombëtar të Komedisë, brenda hapësirave të Teatrit Kombëtar që është ngjitur me Kinema Millennium. Kështu që kemi krijuar një oaz të filmit, kemi pjesën e pedonales në mes me posterat e festivalit, me ekrane ku vazhdon transmetimi i trailerave pa pushim gjatë gjithë ditës për të tërhequr natyrisht edhe sa më shumë Ardashërt. Po, dhe si shikoni interesin e ardashësve që ju përmendët e shikuesve për filma, sa pranë filmit janë? Do shta filmat që kanë reflektuar si më të përshyeri, që kanë preferuar më tepër dhe i ndjekin, do shta përbërë dhe një krahasim edhe me vitet më parë, si është interesi? Dhe janë të rinjt, realisht, ata që interesohen më shumë, është edhe brezi i rritur.
Kjo në fakt është një pyetje shumë interesante, se ne si organizator këtë e kemi pasur një nga pikën më delikate, të themi, më merak të festivalit, për arsye se festivali po përpiqet të bëjë, domethënë, një gjë të kësaj forme, të mbledh një grup filmash, një grup shumë të madh, kemi mbi 100 filma të prezantuar në festival, për t'i riprezentuar publikut shqiptar, i cili ndoshta filmat e viteve të fundit nuk i kanë ndjekur më me aq interes sa filmat e mëparshëm. Ndërkohë që festivali ofron mundësinë për t'i ndjekur të gjitha në të njëjtin ambient, për ta marrë informacionin natyrisht nëpërmjet programit dhe për të ndjekur zhanret më të ndryshme të filmit, duke qenë se janë të gjitha të prezantuara në festival. Dhe për habin tonë të mirë, pozitive, gjë që ne si organizator na ka kënaqur shumë dhe ne këtu më duhet të sqaroj që mos ta harrojmë, festivali organizohet nga Qendra Kombëtare e Kinematografisë në bashkëpunim me shumë institucione të tjera, por kemi vënë re që interesi është i madh që në orët e para të mëngjesit edhe gjatë ditëve të javës, që janë ditë pune. Ndërkohë shikojmë që kemi jo vetëm njerëzit e artit, ata që vinë dhe afrohen, por më tepër po flasim për publikun e gjerë. Natyrisht kjo vjen edhe si merit e juaja dhe gjithë mediave tjera që e kanë pasqyruar hapas hapi festivalin që nga dita e parë. Këtu gjë rastin ta përmend edhe njëherë që hyrja në projeksione është e lirë, megjithëse sot është dita e fundit e projeksioneve. Por kemi pasur njerëz të themi të kategorive të ndryshme, që do të thotë që tek të rinjt deri tek njerëz të themi të moshës dytë apo të tretë, si mund nëse mund t'i quajmë. Ndërkohë që kemi pasur dhe shumë të huaj njerëz turistë, të cilët kanë ardhur dhe tërhequr nga atmosfera e krijuar tek zona e kinemas, tek zona e festivalit, siç e kemi quajtur ne. Kanë përshtypjet e tyre për mënyrën e organizimit, mënyrën se si prezantohen për publikun këto filma, tematikat që sjellin. Deri tani nga të ftuarit dhe nga publiku që na kanë ndjekur, komentet kanë qenë nga më pozitivet, që ne si organizator natyrisht na kënaq. Është një motivim më shumë. Është një motivim. Natyrisht një nga gjërat më të këndshme të themi që një publik të huaj e habit pak ose e afron më shumë është fakti që hyrja është falas. Sepse dihet që në festivale të tjera njerëzit duhet presin bilet për të parë ata filma që janë në konkurim, ndërkohë që ne kemi pasur hyrjen të lirë për të gjithë, përveç dy ose tre shfaqjeve speciale që kanë qenë vetëm me ftesa. Kështu që njerëz kanë ardhur, kanë pyetur dhe kanë riardhur pastaj në ditë të caktuara për të parë filma të caktuar, për të cilat natyrisht që kemi informuar ne që i njohim, duke i treguar sinopsin, duke i treguar diçka mbi filmin, dhe shikojmë që interesi është. Dhe shikojmë njerëz që po vinë e po rivinë gjatë ditëve të festivalit, që do të thotë që për ne, që organizimi po funksionon dhe ka patur dhe impakt pozitiv tek publiku, tek shikuesit e këtyre filmave. Flasim vetëm për pjesën e konkurimit në këtë filmave, në këtë eveniment, nëse do të qojmë shumë në këtë festival. Por nga ana tjetër edhe për takim mes artistësh, janë mbledhur njësër artistësh. Si funksionon kjo pjesë? Cilat janë përshtypjet e tyre? Mund të flasim për një lloj konkurrence më tepër apo për pjesën pozitive të takimeve dhe si një mundësi për t'u takuar për këtë artist? Tani për pjesën e konkurrencës, në vite ndryshme mund të jenë ndarë edhe. Pjesën e konkurrencës, unë nuk mund ta them se natyrisht gjithë ata që janë në garë janë konkurrentë njëri tjetrin. Dhe artistët natyrisht kanë një marrëdhënie shumë delikate me veprën e tyre, është si një fëmijë dhe asnjë prind nuk thotë që fëmia im nuk është më i miri. Dhe natyrisht që është e vërtet, domethënë, prurjet janë për të përgëzuar dhe ne jemi shumë të lumtur që kemi kaq shumë filma që vërtet janë në një periudhë kohore të një 50-vjeçari, por gjithsesi i tërheq përsëri një grup të mirë kinastësh dhe i sjell tani prezencë në një eveniment me një mundësi shumë të mirë për të ritakuar me kolegë, për të bërë lidhje të caktuara për projekte të ardhshme. Hapësira që kemi krijuar e festivalit, oazi i festivalit që ne kemi krijuar,
është ka krijuar një përshtypje shumë të ëmbël dhe të gjithë të ftuarit janë entuziast dhe i kemi nga mëngjesi deri në mbrëmje të gjithë prezant pjesën më të madhe të tyre dhe shikojmë që po funksionon shumë mirë. Për këtë, jo vetëm gjatë ditës, por edhe në mbrëmje është organizuar një koktejl në çdo ditë të festivalit për të takuar pikërisht për këtë qëllim, për të takuar shqiptarët, kinast, regjizor, producent, për t'i mbledhur në një hapësirë të përbashkët, për t'u dhënë mundësinë të shkëmbejnë ide, për të ngjizur projekte, le të shpresojmë, dhe për të risjellë në vëmendje çështjet caktuara që duhen debatuar ende, për të hapur një platformë për kinastët. Cilat janë tematikat kryesore të filmave që mbizotrojnë dhe që po shfaqen, që shikon edhe publiku? Shpeshherë edhe vetë artistët e pranojnë që tematikat e së kaluarës, e shkuar është ajo që mbizotron dhe ndoshta pa kuptuar të gjithë e sjellin, e risjellin atë që ne kemi lënë pas. A ka tematika që lidhen me aktualitetin, me të tashmen, me atë që ne po jetojmë, apo mbetemi pengë mentalitetit të vjetër? Jo, absolutisht jo, po të mendosh që në 100 filmat ose më tepër që kemi në festival, kemi tema jashtëzakonisht të lërmishme. Do me thënë, kemi tema aq aktuale, sa kemi edhe tema që prekin histori që janë thënë dhe rithënë, për gjithës si vinë në një formë ndryshe. Kemi tematika që janë që i përshtaten 100 vjetorit pavarësisë, film mbi flamurin, mbi himnin e flamurit, kemi dokumentarin e Skënderbeu sot të Vladimir Priftit në orën 11, kemi filma mbi për shembull tek dokumentarët, mbi konflikte aktuale të Shqipërisë, mbi probleme sociale aktuale të Shqipërisë, kemi filma eksperimental të shkurtër që shkojnë me tendenca në zhanre jo shumë të elaboruara në Shqipëri ndërkohë, të formës të filmit shkurtër, por edhe të filmit gjatë, si që është filmi që është sot në bas dite i një regjizorit kosovar që është në garën e filmit artistik, filmit për te rrugës. Kemi filma me një, të themi, tematik më antropologike, më psikologike, kemi filmat të tjerë komedis, kemi filmat të tjerë të dramës, kemi të tragjikomedis, do me thënë tematika dhe zhanret që janë të paraqitura në festival janë vërtet ndryshme. Mund të ketë diçka që neve shqiptarve na duket që është thënë dhe rithënë, por unë besoj që përderisa kinastët vazhdojnë në një pikë të caktuar dhe në një formë të caktuar të merren me një nga këto tema, do të thotë që ka ende nevojë për t'i punuar dhe për t'i risjell në një formë të caktuar. Për shembull, nëse flasim pak për filmin Nëntor i dytë, i cili u soll në një formë ndryshe i restauruar, cili është impakti që pati tek publiku në këtë formë tjetër? Impakti që është shumë pozitiv. Filmi është i njëjti. Audio dhe video janë të reja. Kështu që sjellja e këtij filmi që shqiptarët e njohin shumë mirë, nuk besoj që ka një shqiptar që nuk e njeh këtë film, dhe natyrisht me një tematikë që i përshtatet shumë mirë muajit jubilar në cilin jemi, pam që i gjithë publiku, salla ka qenë plot, kemi parë njerëz, më thonë të edhe të rinj, të vjetër, edhe publik, edhe të industrisë filmit, flasim regjizor, kinast apo njerëz që punojnë në film, që ishin të, që dollën shumë pozitiv nga sala. Ky film u la si hapje e festivalit, me thënë si një shfaqje e veçantë e festivalit, natyrisht nuk është në konkurim, por gjithsesi pam që reagimet qenë shumë pozitive. Dhe nëse do të bëjmë një krahasim që ndoshta mund pa kenë bërë pyetjen dhe herë të tjera, nëse krahasojmë filmin shqiptar, flasim për filmat që janë prodhuar jo vetëm nga autorët shqiptar, ata kosovar, maqedona, cilët u mblodhën, le themi, gjetën hapësirë në këtë film. Dhe nëse e krahasojmë me filmat e huaj, në cilat raporte qëndron sot në këtë film, në këtë festival të 13 filmit? Natyrisht, kjo ishte për shembull një pyetje që mund t'i përgjigjej shumë më mirë juria e nderuar e festivalit, juria e filmit artistik të gjatë.
Natyrisht që ka pika kontakti, ka dhe pika shkëputje. Kinematografia shqiptare është ende në një moment që po përpiqet të gjej identitetin e vet në një, të themi, në një botë shumë të madhe të industrisë filmit. Dhe këtë mund ta bëj vetëm nëpërmjet asaj që quhet kinema autor, filmit artistik, jo komercial. Për arsye të gjendjes financiare me cilët duhet të përballen kinastët shqiptar, të buxheteve të vogla që ka të filmit, të cilat ndoshta janë probleme që ekzistojnë edhe në vendet e tjera, por nuk janë kaq dominante sa që janë ende në Shqipëri apo në vendet e rajonit si Kosova dhe Maqedonia apo rreth rrotullnesh. Kështu që për nga tematika, unë për shembull në bashkëbisedim me pikërisht me këta njerëz të cilët i kemi informuar publik, turistat të thjeshtë që kanë qenë këto ditë në Tiranë, kam vënë re që edhe filmat të cilët ne si që i njohim dhe i kemi parë më parë dhe kemi një marrëdhënie të caktuar me ta, ata risjellin një perspektivë jashtëzakonshme, të cilën ne e kemi humbur pikërisht për arsyen sepse shumë gjëra i marrim si të mirëqëna, filmi për ne nuk prezanton një risi aq të madhe saç prezanton për një publik të huaj, gjë që duhet menduar gjithmonë kur krijohet një film, që filmi do të ketë një publik ndërkombëtar, nuk ka vetëm filmi nuk prodhohet vetëm për Shqipërinë, prodhohet për një publik të gjerë, dhe nëse publiku i gjerë dhe ai ndërkombëtar dhe ai shqiptar arrin të kap mesazhin kryesor të filmit, atëherë do të thotë që filmi e ka realizuar atë misionin, qëllimin e tij. Po, ndërkohë duke qenë se ju jeni pjesë e stafit organizues për këtë film, për këtë festival filmi, si shikoni ju pasqyrimin e filmit? Ndoshta a kushtohet vëmendja e duhur në Shqipëri për filmin, qoftë edhe për prodhimin, për prurjet që ne shikojmë, për le të themi gjitha potencialet që e mbështesin prodhimin dhe shfaqjen e filmave? Një nga problemet kryesore që ka industria filmit, siç e përmenda, është financimi. Natyrisht financim ka tek qendra kombëtare e kinematografisë, ka në financues të tjerë si televizione apo paketa që operojnë në Shqipëri. Por gjithsesi financimi nga të tretë, domethënë nga njerëz që nuk kanë të bëjnë direkt me industrinë e filmit në Shqipëri, fatkeqësisht ende është shumë i dobët, që do të thotë financim nga investitorë të tjerë që thjesht pëlqejnë një projekt, besojnë në të, në njerëzit që do të realizojnë. Po, pse mendoni ju se akoma nuk ka atë financimin e duhur, pasi edhe shumë artistë që ne kemi patur dhe në studio i kemi pyetur për këtë pjesë, këto janë problematika të cilat janë të mbartura edhe nga vite më parë. Vazhdimisht filmit nuk është se i është kushtuar rëndësia e duhur për këtë pjesë. Ndoshta nuk kemi ne potencialet e duhura, prodhimtarinë e duhur të filmave që nuk ka këtë mbështetje? Jo, këtu absolutisht nuk mund ta pranoj. Ne nuk i kemi potencialet, do me thënë, unë punojnë në qendrën kombëtare të kinematografisë, dhe jemi shumë afër të gjithë kinastëve dhe problematikës të tyre. Potencialet janë, çështja është që në qoftë se themi një projekt filmik që është shumë i mirë, në letër ende, zgjat 6-7 vjetë për të realizuar pikërisht sepse ngërë që është tek financat, dhe prodhimi vjetor i filmave artistik në Shqipëri është 1-2 filma në vit që bëhen premiera në Shqipëri dhe pothuajse të gjithë janë me financim të qendrës kombëtare të kinematografisë. Natyrisht që jo vetëm që do kemi festival një herë në 5 vjet, por do kemi edhe shumë pak kontakt me publikun dhe me njerëz të tjerë që ndoshta nesër mund t'i financojnë projektet e tjera. Duke pasur edhe kaq pak prodhimtari, është krijuar dhe një lloj shkëputje, jo vetëm nga publiku, por edhe nga prezenca e kudoshme. Edhe për vetë artistët. Domethënë, artistët njihen sepse sidomos ata që janë të ekranit, njihen nga njerëzit dhe prezi jon që është rritur me ata njerëz natyrisht që i njeh, i do dhe i respekton. Me kur i shikojmë të risjell në forma të tjera, me ndryshime. Pikërisht me ndryshime të tjera, sjell një impakt të ri. Megjithatë, problemi domethënë kryesor mbetet ende tek financimet. Nuk do të thotë që interesi nuk ekziston, nuk do të thotë që filmat nuk e kanë potencialin, nuk do të thotë që në Shqipëri nuk ka projekte të mira filmike dhe nuk ka mundësi teknike për të realizuar filmat mirë konkurus, jo vetëm në rajon, por edhe në Evropë.
nuk e dia mund të matemi ende me Hollywoodin, po në Evropë mund të risjellim diçka të re. Pra, mund kemi konkurues me këtë gjini, me filmin, me të pjesë të artit tonë. Me filmin pa tjetër që mund t'jemi, do me thonë, problemi është vetëm tek një lloj sasie vjetore që është krijuar, tek mundësia për të pasur financues për projektet të cilat filmi natyrisht ka nevojë. Të flasim pak për të rinjt. Ne kryesisht të kushtuam një rëndësi të madhe artistëve të afirmuar, artistëve që në fakt e meritojnë të përmenden gjithmonë dhe që nuk mund mos jenë pjesë edhe të festivalit të filmit. Po artistët e rinj, sa hapësirë gjenë në këtë rast në tek festivali 13 i filmit? Do të thëja, unë dhe më thënë që jam marrë me programin, do të thëja, kemi ndoshta 6 me 20 për të rinjt. Lëvizje ka pikërisht për faktin, sepse në zhanret e filmit të shkurtër, por edhe të dokumentari, kemi po thuaj se vetëm të rinjt që merren me këtë zhanër. Natyrisht dihet që njerëzit që merren me filmin e dinë që filmi i shkurtër është një urë kalimi për tek filmi i gjatë. Këto janë provat e para për të kaluar tek filmi artistik. Dhe në Shqipëri zakonisht pak ka pasur rikthime të njerëzve që kanë arritur tek filmi i gjatë përsëri tek i shkurtri. Pikërisht edhe prej lodhës, pikërisht edhe prej për kësaj punës së lodhshme që është për krijimin e filmit i gjatë. Por kemi tek dokumentari, kemi tek filmi vizatimor, kemi tek dokumentari për shembull, unë tani në mend mund të sjell 8-9 nga 17 që janë në garë, që do të thotë është gjysma e filmit dokumentar në garë. Filmi i shkurtër është të themi në 99% e gjithë nga kinastë të rinj. Kemi filmin vizatimor që është nga njerëz me eksperiencë, por edhe nga njerëz shumë të rinj, të cilat nga piktorë të themi shumë të rinj, të cilat janë marrë vitet e fundit me filmin vizatimor në Shqipëri, që kemi parë për shembull se vizatimori është gjithmonë një kategori pak më e vogël dhe më e vogël të themi në sasi, por jo më pak në cilësi dhe kemi vënë re që në projeksionet e mbasditeve që fillojnë në orën 4, kemi pasur gjithmonë një film vizatimor, një film të gjatë, një film vizatimor dhe një film artistik të gjatë, të kombinuara, dhe njerëzit kanë qenë në sallë, sallat janë gjithkohës plot, mbas ditëve janë që nga ora 4 nuk ka më vende kur hapet salla. Megjithatë, kemi vënë re që filmat vizatimor, të cilat natyrisht nuk janë më vetëm filmat për fëmijë, por janë thjesht animacione shumë të bukura të ngjarjeve të gjërave më të thella, kanë pas një impakt shumë pozitiv. Do të thënë publiku është befasuar. Në Shqipëri ka dhe festival të filmit vizatimor, ka dhe shfaqje të tjera, por është një gjini, nuk mund të them e lënë në harres, por është një gjini ndoshta pak më pak e komentuar dhe kemi vënë që suksesi ka qenë i madh te publiku. Po përtej hapësirave dhe mundësive që ofron ky festival të rinjt në përgjithësi, studentët e artit, ata që dalin nga bankat e shkollës, a i gjejnë mundësit, le të themi, për të nisur, për të patur fillimet e tyre, i gjejnë mundësit në art, filmi ofron potenciale në Shqipëri për ta nisur diku nga një gjë fare e vogël. Pra cilat janë mundësit e tjera përveç këtij rasti që ne përmendëm? Tani festivali pikërisht po ofron një gjë të tillë, një mundësi kontakti që organizohet jo vetëm nëpërmjet aktiviteteve të ndryshme, domethënë në prezencën gjatë projeksioneve apo në oazin e, të themi, e filmit dhe të festivalit, por nëpërmjet kokteileve që janë në mbrëmje, që janë pikërisht për këtë arsye, për të mbledhur njerëzit dhe për të krijuar njohjet, është ideja e networking që është leitmotivi i gjithë festivaleve aktuale në botë. Pjesa tjetër që është janë evenimente të tjera të caktuara, siç është ajo që kemi sot në orën 11:30 të studentëve të filmit apo të kinastëve të rinj me dy drejtor fotografie që janë të ftuar në festivalin e 13 filmit shqiptar, që është Nino Celeste dhe Jacques Bouquet, që janë të dy drejtor fotografie me shumë eksperiencë dhe sot do bëjnë një takim në formën e një workshopi informal me të gjithë ata që janë të interesuar të flasin. Përveç kësaj,
përveç prezantimit që është bërë në salën e dytë të filmave të rinj, kemi edhe mundësi të tjera për të takuar në me median apo me vajzat me koleget shumë të dashura dhe të palodhshme që kanë punuar për shtypin, të cilat kanë organizuar takime, prezantime të rinjve, por jo vetëm në për studiot televizive që kanë organizuar prezencat e tyre në për debate televizive. Promovimi mediatik është një lloj promovimi mediatik të cilën për këtë më duhet i falenderoj edhe njëherë gjithë mediat edhe juve për mbulimin e vazhdueshëm dhe dashamirësinë që keni treguar ndaj festivalit. Mund të flasim pak edhe për pjesën e juristë, duke qenë se nuk është se e përmendëm ndoshta për emrat, kemi emrat të afirmuar të botës së filmit apo dhe artistë të rinj që do të japin që do të kenë qëndrimin e tyre. Në për sa i përket juristëve, kemi dy, është juria e filmit artistik të metrazhit gjatë e përbër nga me kryetar të themi, zotin Muharrem Fejzo, regjisorin shqiptar, kemi zotin Aurel Plasari, kemi regjisorin nga Kosova Isa Qosja, kemi regjisorin italian Claudio Fragasso, kemi regjisorin dhe kritikun e filmit Mark Cousins. Radha e përmendjes detyrimisht nuk është radhë hierarkie. Është rëndësishme, të gjithë janë të rëndësishme. Të cilët do të votojnë në 8 kategori që i përkasin filmit artistik të metrazhit të gjatë në garë. Ndërkohë që kemi edhe jurin e filmit të shkurtër, dokumentar dhe vizatimor, që është e përbërë nga zoti Muibuç Papa, skenarist, autor shqiptar, kemi zotin Arben Zharku, që është producent dhe drejtor festivali në Kosovë, kemi zotin Astrita Ljajdaraj, i cili është një aktor shumë i suksesshëm në Austri, të cilët do të vendosin për gjinit e filmit të shkurtër, dokumentar dhe vizatimor. Do të thotë që emrat që janë sjedhur, janë përzjedhur. Do tjetë shumë e vështirë. Do tjetë shumë e vështirë, kemi jo vetëm prurjen, por kemi edhe një kombinim të antarëve të jurisë e vështirë. Do me thënë, besoj që debatit do tjetë shumë konstruktive dhe për ata basit të dalin çmimet dhe për jurin vetë. Kemi njerëz të fushave të ndryshme që mbulojnë pak a shumë filmin dhe vinë edhe nga backgrounde të ndryshme që do të thotë që shpresojmë që komentet e tyre të jenë sa më të larmishme. Edhe vlerësimin e duhur. Unë ju falenderoj shumë që ishte pranishme në studion tonë, në programin e mëngjesit. Sigurisht ju urojmë shumë suksese në këtë projekt, me këtë eveniment shumë të rëndësishëm, siç është festivali i 13 i filmit. Dhe të ketë, po, patjetër diçka për të thënë. Më falni për ndërprerjen. Disha të t'i ftoj të gjithë ata që na shikojnë që sot në orën 13:30 kemi shfaqjen e një filmi jashtëzakonisht suksesshëm të shkurtër të zonjës Blerta Zeqiri, regjisore nga Kosova, të titulluar Kthimi, që ka fituar shumë çmime, do projektohet në orën 1:30, domethënë në 13:30 në Teatrin Kombëtar të Komedisë. Janë të ftuar të gjithë, hyrja është e lirë. Po, urojmë të ketë sa më shumë shikues që të kënaqen dhe vlerësojnë ashtu si duhet këto prodhime filmike në Shqipëri. Ishte kënaqësi t'ju kisha në studio. Gjithashtu. Miq të dashur, ne do të vijojmë tek programin ton për t'ju prezantuar një tjetër material për të shkuar në botën e showbizit, aty ku na presin tash e themet VIP me personazhe të famshëm edhe për sot. I ndjekim.